Bie, more, Lea. A ta shë sa e vogël është bota. Ik sot më nësh, po prap vjen momente që dosh mu ballafaqu. Erë, që je të bo kështu? Ho, ho, kush po fol? As po kuqesh e qa? Ej, leti, a kuqna, as kuqna, une, po që je të bo që të po tham? Hajt Leo të një ty njëherë, qa po thu? E mas një të regoj e dhonë, ish problem nuk e kom atë farë Po qa, qa, qa me folën? Qysh, qka? Po de? Hej, normal, mër idiot. O njeri pa kurrfar karakteri. Ti ishe kon njeri ma i lig që e kom zatet najherë. Ej, mos u nervozo. Po ti një herë u dosht me ngu, e jo më që më një herë me i fellit. A dhe qka, më fal që tash më fol. Nuk jam e interesume më të një të rajt. As me ja prish disponimin vetit. Ja, ja, se je e interesume, se na dy do të me fol edhe me i sqaru krejt. Qa me sqaru më në rrencë? Po jerë, po mos fol pa lidhje se ti fort mirë e ke ditë qëllimin tem. E kom ditë, amo nuk jam tu e ditë mo. Pi bjen që i ke ndru qëllimet, a? Hej, ti si gjithë jetu e të pruaj qikë, kur nuk më ke lo me e folë realitetin. Ti fort mirë e din që... Fort mirë e din që unë me vajzën jom lidhë veç për pare. Aha, do më thonë mu më ke tradhtu që s'kom pas pare dhe me ka? O jo, bre, po ti duhesh me dit që unë me to jam lidhë veç për me ja kap nej pare dhe me i... Bile ti më gje ma mirë se krejt, se po ma lidhë gojën. Anide, qa po don? A po pret me të urua? Jo me më uru, po me më kuptu. Anide, që po të kuptoj? Kuptom edhe ti mu. Po të uroj fat në planin e ri. Qa me të kuptu më janë ty? Të më qëra vesh me të tërkona? Edhe unë me drinin për lek jam lidhë. Të shoh sa po më mjako. Vajzë, nuk po du me i fellit, po nëse do me të respektu vendimet e tua, respekto mi atë të mijat. Po normal që ti respektoj, po ti mas pari nale atë zojën tone. Po ajo sen nuk tha ty. Ofendimet nuk ja lejoj. Po nuk të ofendoj. I ofendoj krejt qikat, e në mesin e qatune qikave jom edhe unë. Po le bre Vajzë, se po më habit, me këto sjellje pa logjikë. A po doket ty e logjikshme qato sjellje ajo me bo me takimin e para? Po le poshtë familjen, le këto sene, po ja të shkojmë tavolinë se marre. Për shka marre? Pse marre? Po na me pa dikan qështu, ishmi knaq të kesh. Ku më vllavo jam, ku e paske gjetë këto që të dyve ka me na kushtu shtrajt. Rri be kënena, s'ka po këqyr ona tani. Po këqyr me mos po vjen elbete qaj polici se u mytëm njek. Le ti mos u merr me atë polici. Po si e bën lëkurë teme ti se ndryshe kishe fol. Rri shlirë mos tani. Po ngno këte. Ku të ki qësi probleme, si ai flokshi, lirisht thirrëm. Aj, keq e vallaj, ku t'ja mësuj një punë, o e bon, o s'munohesh hiq. E, çka me bo tash? Ndryshe nuk bohet villa. Alo, me të qaj villa i ki, apo kryet bë ajo? Po, ka verë, unë tjetër punë s'jam tu menu. A ti nashta po. Po kush o? Unë nashta jam ma i ri, edhe gaboj, amo pak ma ndryshe i shoh senet. A edhe qysh po i pashe ti? Mas pari duhet mu marrë me Jonin, se është i ri edhe nuk e përballon, edhe me bo mos me nxjerrë na bjen puna shumë. Ajde bre burrë se rregullojna këto, edhe nesër mëngjes bile. Po du me dit kush më ka lajmëru, se unë telashe me polici s'kom pas kurrë. Po të kanë përcjell office. O, nuk e besoj be kush ose shumë i kujdesshëm jom me polici unë. Qyr budalla, qysh i shkon mendja me ikë shtetit. O, unë i kom be do fiks ide që as me flejt nuk më lojnë. Le bre pash familjen që graj punës mos tani për kogja. Jo, kush jo, s'muj me lonë se shumë, shumë, shumë më kam konë zemra se dikush më ka lajmëru. Te kush po të kanë zemra? A kine emër? Që u hecim se s'pe ni vetin ratë që të folim rrugës. He, të tja. një herë. Vjen mirë që u takum. Faleminderit. Gjithashtu edhe mu. Shpresoj që tash kena me dalë ma shpesh, ha? A po dre? Gjithqysh. A pajtohesh edhe ti Vals? Po more, pa pikë problemi, me qefin më të madh. Nuk e di pse po e bën këtë pyetje Dren. Ti e din që unë nuk kujtoj për me dalë. Nejse Vals. Kësaj here ma gjë ku tregu dhondre se ti. Po s'ka lidhje. Jo erë, ti nuk e njeh Valzën. Kjo ka nejt gjithmonë me sedër në dorë. po a? Po more, amo ti dhondër duhet me ditë se na kena pas një liri shumë të madhe prej prindve. Edhe kjo më mësu që ashtu, që mi po. Je, tamam puna. Po edhe unë jam që ashtu, me mujt, veç jashtë rri. E po, e pas të gjithë fiks njëni tjetrin, bashkë ashtu që doni. Ti dhondër the që nga tonë ketu, apo? Po, pse? Bile, mburrna me këtë sem. Jo që ashtu dhe duhet. Veç kesh të thonë ashta kur je këty prej atje mas ne i ke pritu me shku. E ke nejt ma shumë kësaj. Ka mundësi edhe ajo. Këshër, nuk ka rëndësi për ta prej katunit apo prej shtetit. Mirë rëndësi është me pas zemrën e mirë dhe të bardhë. E dhondër Hashimi na na i di tjetër se po më duket na ka marrë gratë svoj që tash. E mo. Amo nuk pe jam zona fort për të madhe sonte. Ani shimi pra. Kismet. A di zemër se po më duket i na po. Ka dole më rëzë veç hajgare po bojnë. Që ke që kjo punë i Valzë? E që ke di? Ka është më çudita. Ku ja qëllun bash që tash këta me u lidh. Besom që as ide nuk ja kam. Hej. A mos e din rastisht e në këta ma përpara? Nuk e di jo. A ki që merr vesh? Unë kam që marrë vesh se Edrini nuk mon kur gjo më shef për meje. Duhet me marrë vesh gjithë qysh, amo bash gjithë qysh. Duhet me dita ka nëjfarë qëllimi, a veç rastisht janë njoftu. Na vesh e marrim po a din se shka më çuditi mas shumë ti. Hmm? Qysh kishe mujt me bajt, ajo ishte shumë e poshtër. Se di, a i kim kërë se truni mu ka blloku. Hajde. Zemër, më falë që s'më po ta qeli derën, po peshe edhe vetë. Amo një sen dije. Që du, fort du. Oj, zemra, për që sene e kija. Mu këto sene nuk më bëjnë përshtypje heq. Me rëndësi është me kanë unë edhe ti bashkë. Hajde.